Historia shkruan shumë pak rreth martesës së Skënderbeut. Të dhënat e para rreth saj i japin në vitin 1510 dy nga biografët e parë të tij, Marin Barleti dhe John Musaka, në veprat e tyre të botuara në Itali. Historiografinë e Shqipërisë, po zë vend gjithmonë edhe më shumë edhe tema e martesës së heroit ton kombëtar Skënderbeut me Donika Arianitin. Natyrisht që ishte një martesë dinastike për kohën. Jemi në periudhën e fundit të mesjetës, të jemi korrekt dhe të jemi të sakt nga pikpamja kronologjike. Fundi mesjetës merret gjithmonë në vitin 1453, që përkon edhe me fundin e luftës në 100 vjeçare midis Anglisë dhe Francës, por edhe me rënien e Konstantinopolis në duart e turqëve. Martesa e Skënderbeut është kryer në 26 prill të vitit 1451, pra 2 vite përpara se të përfundonte periudha ose historia ta periodizoj periudhën e mesjetës. Pra, e kemi nga pikpamja kronologjike këtë martesë në fund të mesjetës dhe ishte derivat vijim i pikërisht e ati koncepti që shpreha pak më parë ishte martesë dinastike. Skënderbeut i duhej alianca me Gjergj Arianitin për të vijuar atë që neve në histori e trajtojmë lufta çlirimtare ose lufta shqiptare osmane e shekullit të 15 dhe që të vijonte kjo aliancë me princin më të fuqishëm siç konsideroi të Shqipërisë jugut ose të Toskërisë, Skënderbeut u vë dhe si kusht. Fanoli e trajton gjerësisht temën e martesës Skënderbeut dhe po kështu dhe John Muzaka në librin në memorien e ti, në genealogjinë e famshme që e shkroi dhe botoi kur emigroi në Itali, genealogjinë e shtëpisë Muzakajve, e trajton dhe kushtet që palët biseduan me negociator për prikën për marrëveshjet e tjera. Pra ishte një martesë e institucionalizuar e periudhës feudale. Ekzistojnë vetëm disa gojëdhëna të cilat aludojnë rreth disa kishave, si vende ku është kryer kjo ceremoni martesore. Njëra prej tyre, dhe pikërisht më e lakuara, është ajo që identifikon si vendin ku u bë kurorëzimi, Manastiri i Ardenicës. Mendohet se kjo e dhënë që vjen prej vitit 1451 është ruajtur brez pas brezi në kujtesën e komunitetit të murgjërve të këtij manastiri. Në këtë formë, ajo arriti deri në shekullin e kaluar, kur e ndeshën udhëtar dhe studiues të ndryshëm, të cilët e publikuan në botimet e tyre. Por ajo që ne na intrigon dhe rreth kësaj teme është vendi i martesës. Për manastirin e Ardenicës, fatkeqësisht deri më sot nuk kemi të dhëna dokumentare që të flasin dhe të dëshmojnë për këtë martesë. Por në historiografi dy burimet bazë për të shkruar historinë janë së pari dokumenti dhe neve jemi para alternativës shumë të vështirë që nuk kemi dokument ose dokumentat kanë ekzistuar për arsye sepse në vitin 1932 dhe është e mirë dokumentuar, biblioteka e manastirit Ardenicës fatkeqësisht u doj dhe flitet
32, 33, aludoj, 35.000 vëllime. Dhe natyrisht, krahas librave, duhet kënë qënë të kënë egzistuar dhe kodikët për katës ose regjistrat që flisin për celebrimin e kësaj martese. Ne kemi të dhënë shumë interesante të arkeologut francez Leon Reit, shefi të misionit arkeologjik francez që punoi në Apoloni në vitet 1924-1938, i cili ishte interesuar edhe për historinë kishtare të Apolonisë. Dhe në memorjet, në ditaret e tij, të cilat janë botuar vitet e fundit në vendin ton, Leon Rey na dëshmon se në fund të viteve 20, mund të ketë qenë viti 1929 ose viti 1930, e lajmëruan që në manastirin Ardenicës gjetë një kodik i vjetër që fliste për historinë kishtare të Apolonisë. Dhe i përshkon dhe udhëtimin që shkoi nga Apolonia në Fier, rrugën Fier, Apoloni Fier, dhe Fier Ardenice bëri dhe me biçikletë, e lagu dhe shiu, ju shpua dhe goma e biçikletës dhe një kalvar udhëtimi i lotshëm të cilën e përshkruan me shumë ndjenjë dhe jep edhe ndjesin lexuesit që ta përjetojë atë vuajtjen, sepse kush e kanë gjitur atë të përpjetën e fortë të manastirit të Ardenicës 237 metra, sot udhëtimi bëhet në mënyrë komode, por përsëri ato kthesat e vështira, çdo shofer ose çdo udhëtar, edhe në rolin e shoferit, po edhe pasagjerit, i ka të përjetuara në përvojën e tij. Dhe ky kodik fliste për murgun Polian, mendoj që ishte i shkruar në Greqishtën e vjetër dhe i përkiste shekullit të 8. Dhe Rej nuk u mor me të tjera materiale, me gjurmimin e të tjera materialeve në bibliotekën e manastirit të Ardenicës, me shpresë se do të rikthehej më vonë për t'i kushtuar dhe asaj vëmendjen e veçantë. Por në 1932-shin, pra 2 vite ose 3 vite më vonë, biblioteka u doi dhe ai nuk pati mundësinë. Kjo na bën të aludojmë që ky dokument duhet të ketë humbur ose duhet të jetë djegur. Gjatë martesës, ose celebrimit të martesës Skënderbeut, në vitin 1451 duhet kënë qenë dhe përfaqësuesi diplomatik. Skënderbeu kishte marrëdhënie të ngushta me Napoli në atë periudhë dhe me Venedikun, por të paktën përfaqësuesi napolitan duhet të ishin, për arsye sepse një muaj më vonë, në muajin mars të 1451-shit, Skënderbeu, përfaqësuesit e Skënderbeut dhe përfaqësuesit e mbretit Alfons të 5 të Napolit, në shkon atë që njihet si Traktati i Gaetës në Gaeta, pranë Napolit. Dhe nuk mund të mungonte përfaqësuesi i një shteti aleat në një ceremoni të tillë kaq të rëndësishme. Dhe them se një dokument i tillë duhet në arkivat napolitane duhet të ekzistojë. Si që thash në historiografi, neve bazohemi krahas asaj që na mungon shkrimet edhe tek burimet verbale, burimet gojore. Është e çuditshme sepse në manastirin e Ardenicës ruhej në memorien e brezave të ndryshëm të murgjive legjenda, po e themi legjenda, por e dhëna burimore, sepse buronte, nga transmetimi i traditës nga brezi në brez, nga të vjetrit tek më të rinjt, derisa u dokumentua nga histori shkruesit e shekullit 20. Të dhënën e parë na jep në vitin 1927 një figurë e arsimit të rilindjes dhe të pavarësisë në qytetin e Beratit, siç ishte Gjergj Haxhimihali. Tek revista Dituria e që botohi nga Mitat Frashi, Lumos Këndoja, ai boton një artikull Berati Plak, ku jep të dhëna të gjëra për Beratin dhe jep dhe një
të dhënë të shkurtur për manastirin e Ardenicës, ku ishte martuar Gjeri Kastrioti Skënderbeu. Pra të dhënë më të vjetër, që dëshmohet mbi bazën e traditës verbale gojore që ekzistonte midis murqëve të Ardenicës, e evidenton i pari Gjeri Haxhi Mihali. Pastaj në vitin 1929 dhe vjen në Shqipëri profesori italian Lorenzoni, i ftuar nga Këshilli i Lartë i Shtetit atëhershëm për të formuluar aktet e një reforme agrare që mendoi të zhvillohej në Shqipëri, dhe që është reforma e dokumentuar e vitit 1930. Lorenzoni kishte interesa kulturor dhe vizitoi midis të tjerave edhe manastirin e Ardenicës, dhe në librin që botoi në Bari, çështjet agrare të Shqipërisë, ai jep edhe këtë të dhënë e citon që në manastirin e Ardenicës është kurorzuar heroi më vonë u shpall, po them Skënderbeu, nuk po përdor termin heroi ynë kombëtar sepse është shpallur më vonë. E dhëna e tretë, që është e dhëna më e plot, na vjen nga Luk Karafili, publicisti i njohur i viteve 30, i cili shkonde me pseudonimin Bardhyli. Në vitin 1938, në revistën Hylli i Dritës, që botoi në Shkodër, një revist autoritare e kohës, ai boton shkrimin për historikun e bibliotekave të Shqipërisë, dhe qëllimi ishte që të fliste dhe për foli dhe për bibliotekën që fatkeqësisht u doj, bibliotekën e manastirit të Ardenicës, dhe na jep një të dhënë të plot rreth kësaj martese. Jep datën, jep vitin, por çuditërisht jep edhe emrin e njeriu që i kurorzoi, të igumenit ose të abatit Felix, thot ai. Por jep dhe një të dhënë tjetër, të cilën nuk e kemi mbështetur tashti sepse kemi mungesë të burimeve dokumentare, që ishte peshkopi i Apollonis, mbatë titulli Apollonis, dhe i Bylisit, Bylionës, e përmend ai. Pikërisht prej këtyre dëshmive verbale të grumbulluara në Ardenic, është formuluar në këto dy dekada të fundit edhe hipoteza historike, se Skënderbeu është kurorzuar me Donikën në kishën e manastirit të Ardenicës. Si pas saj, çifti mbërriti në këtë manastir pas dasmës së zhvilluar në shtëpinë e nuses në Kanin, në 21 prill 1451. Çifti shoqëroi nga princat shqiptarë, njerës të familjes, përfaqësuesit e Napolit, Vatikanit, Raguzës dhe Venedikut. Ceremonia e kurorzimit u bën në mesditën e datës 26 prill 1451, i drejtuar nga episkopi Felix, nën kujdestarin e të cilit ndodhej edhe manastiri i Ardenicës. Të nesër me Skënderbeu me Donikën u nisën drejt Krujës, ku është zhvillua dasma madhështore në shtëpinë e dhëndrit, si pas riteve të traditës vendase. Peshkopit të dikushëm të Apollonis, Irineut, i cili i jetoi dhe në vitin 1967, disa nga vitet e fundit të jetës, në manastirin Ardenicës, duke bërë jetën e murgut, sepse pas 1967, ai u zhvendosë në qytetin e Lushis, 1967 është viti i famshëm i
i ndalimit veprimtarisë të fesë dhe natyrisht të kishave dhe të manastireve. Dhe në 1067, kur një grup të rinj shkuan për të prishur manastirin e Ardenicës, ai doli përpara dhe i ndaloi në fushatën e famshme të ateizmit për të prishur kishat dhe xhamit, duke i thënë se nuk po dal dhe po ju ndaloj se kjo është një objekt fetar apo kishtar. Ky manastir ka rëndësi të madhe sepse këtu është kurorëzuar heroi kombëtar i shqiptarëve Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Dhe në kujtimet e tij, të cilët janë botuar brenda monografisë mbi jetën e Irina e Banushit, në mos gaboj është autorish Kristofor Beduli. Ky autor në monografin që bën për jetën e këtij hierarku të lartë kishtar, ka futur atje edhe një pjesë të kujtimeve të tij. Dhe në ligjërat të drejtë kemi përmendur në shkrim, kemi cituar autorin e monografisë, sepse Peshkop Irineu flet për figura kishtare brënda manastirit të brënda komunitetit jo vetëm të mujve, por dhe të priftrinjve që shërbenin aty, të cilit i kishin dëgjuar nga pararendësit e tyre. Dhe kjo është e dhëna më e plot, më interesante që në bën, ne studiusit dhe historianët të vijojmë punën ton rreth instrumentalizmit të plot nga hipotezë në tezë që Skënderbeu është martuar pikërisht, është kurorëzuar në manastirin e Ardenicës.